Sistemimi dhe reabilitimi i hapësirave publike midis pallateve mbetet ende një problem i pazgjidhur në shumë zona dhe lagje të Durrësit. Pamjet në ekrani përkasin një bllogu në lagjen 18 të qytetit, ku kamera e Adrianit sjell këtë vëzhgim ku pasqyrohet ky realitet me të cilin përballen çdo ditë banorët e kësaj lagje. Asnjë ndërhyrje nga pushteti vendor prej vitesh në këtë zonë, duke degraduar këtë hapësirë publike ku mbizotërojnë pellgjet e ujit dhe balta. Përballë këtij realiteti të shëmtuar, banorët shprehen të shqetësuar dhe kërkojnë nga bashkia që gjendja këtu të ndryshojë sa më parë. Ka shumë vite me i fjalë, të gjithë lagjet u shtruan, vetëm kjo jona ngeli. Se për çfarë arsye tani nuk ishte fond, asesi ishte puna, nuk e morën vesh. Ktu plasin urat e zeza. Kemi shumë probleme, ka përmbytje. Ça themi? Shumë shqetësime kemi. Për sa kohë është evuani këtë situatë? Ka vite, vite, shumë vite. Ju e keni ngritur zërin? Po ne nuk dimë se ku të shkonim, ku të ngrinim zërin. Po për të interesuar, është interesuar dikush? Po ka shkuar këto të lagjës në bashki, kanë shkuar disa herë. Po, ja, si që shikoni edhe vetë, në kamera televizio që po filmon të televizionit juaj, këtu shikohet jo është një pislik u madhë. Ujra ka këtu, kanalizime s'ka, dhe më thonë gjithë ndeje janë bërë, i ka bërë bashkë, i ka bërë me vende makinës me gjitha, kurse këtu e kalon për pagjit zes, dhe po të shikosh zonën, kanalizimin e palatit me s'ka që lidhet me tre kaqë në du, nuk ka fare ujra të zesë, dhe dalin jashtë kompletë dhe shkarkohen. Që që këtu asë vjen njeri, asë pët njeri, asë bon njeri. Që... Sa kohë është e vuani këtë situatë? Po këtu kam unë 20 vjetë, 20 osa vjetë që kam marë shpi këtu. Për këtë palatë, edhe po kjo situatë është e pa dresuar para. E keni ngritur zërin? Po e kemi ngritur njerë zërin, po kusht të pëtë neve. Qa kërkoni? Kërkojmë që nga bashkia, ose organet kompetente që e kanë këte, ta marit të rritërtoj dhe këtë pjesë që kanë ngellur këtu, mos e lëmë shumë për faqë zesë, se edhe fmi tanë, dhe më thënë, një pri tanë, kur dalin luin me të pistigje se s'ka në sfusha, asë ambjente se këtë luin, o marit pistigje, o marit gjerë shumë. E mirë hashim të vjetë dorë, urgentisht, për këtë punë, më stalejnë shumë më zdore. Shqetësimi jonë është vetëm kjo rregullimi i kësaj të lagjes këtu, rrugëve, se vetëm baltë është, nuk dalin dot fëmijët jashtë, nuk dimi që më thanë. Prej sa kohë është e vuani këtë situatë? Gjithë, ku di unë kam 30 vjetë këtu, unë këshua kam gjithë, unë e shoshtë. Es një herë s'ka arë njëri këtu më pa më vu dorë, es më pyti herë njërëzi se që po bojnë. Qa kërkoni? Kërkom që të rregullohet rruga këtu. Për fat keq, të tilla realitetet e ngjashme në Durrës i gjen pavështërsi, ku jo vetëm zonat periferike, por dhe shumë zonat të tjera të Durrësit janë lënë krejtësisht në arrest dhe të përjashtuara nga investimet publike.